Në mbështetjet nenit 72 të kushtetutës dhe nenit 4, pika 1 e regulores kuvëndit, kam ftuar deputetët e rinj, zotin Petri Doda dhe zonjën Oriela Nebiaj për të bërë betimin. Në mbështetjet e nenit 4, pika 3 e regulores kuvëndit, unë do të lexoj tekstin e betimit, ndërsa ju, zotin Doda dhe zonja Nebiaj, do të ngrijeni në këmbë dhe do të deklaroni betohen. Teksti i betimit. Betohem në nderin tim se do të krye me ndërgjegje detyrën si deputeti popullit në kuvënd, do të përfaqësoj dënsisht popullin, do të bindem kushtetutës dhe ligjeve, do të mbroj lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë, do të respektoj dhe do të mbroj të drejta dhe liritë e shtetasve dhe do të punoj me të gjitha fuqitë e mia për përparimin e adheut dhe mirëqenien e popullit tim. Zoti Doda? Zonja Nebiaj? Betohem. Zonja Nebiaj? Betohem. Urime dhe suksese. Vazhdoj me njoftimet të tjera, me shkresën numër 4101 protokolluar në datë 7.12.2022, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka kërkuar zëvendësimin e zotit Akron Gjekmarkaj me zotin Bledion Albati si antar të delegacionit përheshëm në Asamblen e Unionit Ndërparlamentar.